Ky është realiteti sot në bashkinë e pustecit. Varfëria në bashkinë e pustecit është më ekstrem. Siç mund të shikoni edhe këto dy foto, banorat atje ende punojnë si në mesjet, ende punojnë me mjete primitive, banorat nuk kanë lek që të pagojnë traktorët për të lirojnë tokat. Në bashkinë e pustecit, bujqësia edhe sot, në vitin 2020, kam betur në kushtet e një bujqësie për mbijetes pa mbështetje institucionale. Ndoqëm disa nga sekuencat e zotit Sterjovski në kuvendin e Shqipëris, për të vazhduar më tej. Shohë që i keni bërë oponentës e vazhdueshme, kresisht qeverisë, asaj kohë, qeverisë e zotit Rama, që tashmë jeni dhe në listën e partisë politike të kryesuar, po nga kryeministri aktual. Pse ndodhë kjo? Po, atje po të shikoni, unë në pongresh cimet e banore që për 30 vjetë që janë akumuluar, nuk, thjesht nuk kishtë të bëndë të me qeverinë në Rama, ato, se edhe qeverit e tjera s'kishin bërdu një gjë më të madhe për presë. Në fjalimet e mija, unë kam bi 50 fjalime në kuvëndin Shqipërisë në këto 2 vjetë, dhe shumica e tyre janë adresuar problemet që përballet komuniteti dhe kërkoja zgjidhje për këtyre problemeve. Por tani unë nga cila qeveri të kërkoja zgjidhje këtyre probleme? Normalisht që do kërkoja nga qeveria aktuale. Jo, jam dakord në pjesë dhe këtë pjesë provizoj që ke bërë një oponencë së brendshme, por për sa i përket kritikave që mund ndodhin brenda subjektit politik, ëh, sepse jo, pari, tashmë që ju kanë vendosur edhe në lista dhe kjo e bën pak kontroverse. Unë nuk jam pjesë e strukturave të Partisë Socialiste. Po jeni në listë përbashkët. Patjetër, unë jam kryetari i Partisë Aleancë Maqedonëse për Integrim Evropian, përfaqësoj komunitetin Maqedonas dhe patjetër është një vlerësim për neve për shirjen në listën e Partisë Socialiste. Dhe pse jam unë me Partinë Socialiste është konkretisht fakti që ju thash se ne para në 2 muajsh u çel fond projekti për 4 milionë euro për zgjidhjen e problemit me ujë të pishëm të banorëve të zonës së Pustecit, të zonës së Prespës, por jo vetëm ai projekt. Tani fondi shqiptar i zhvillimit nëpërmjet Huas nga banka nga KfW, banka gjermane, po ka planifikuar 10 milionë euro për zonën e Prespës. Përgjithsisht ka të bëjë me rehabilitimin e rrugave rurale, me ndërtimin e shtitoreve, me ndërtimin e kursive për biçikletë dhe rregullimin e plazheve publike, pra me një fond që besoj do transformohet zona e Prespës dhe vërtet, domethënë do atë që presim 30 vjet që të zhvillohet turizmi atje do ketë një impakt direkt në zhvillimin edhe të turizmit edhe ekonomik. Pra janë këto arsyet që lirësim edhe që në ka bërë Partia Socialiste qeveria të kryeministrit Rama që ka bërë që unë të jem sot në listën e Partisë Socialiste.